Pasi ka qëndruar për afro një muaj në heshtje dhe pikpyetje se si do të jetë fati i saj, dosja 184 është regjistruar në prokurorinë e rrethit të Dibrës. Shorti për këtë dosje, e cila tronditi politikën shqiptare, pritet që të hidhet në fillim të muajit shtator dhe drejtuesja e prokurorisë Dibër nuk do të jetë pjesë e këtij shorti për shkak të marrëdhënieve familjare me personat në hetim. Prokuroria e Dibrës regjistron dosjen 184, ndërsa pritet që në fillim të shtatorit të hidhet shorti mes dy prokurorëve. Drejtuesja e prokurorisë Dibër nuk do të jetë pjesë e shortit për shkak të marrëdhënieve familjare me personat në hetim. Transferimi i dosjes 184 në prokurorinë e Dibrës u bë pasi prokuroria e krimeve të rënda hoqi dorë prej saj. Dosja bën fjalë për manipulimin e zgjedhjeve në Dibër në votimet e shtatorit 2016 për kryetarin e bashkisë. Vendimi për shpallje moskompetencës është marrë në fund të muajit korrik nga prokuroria e krimeve të rënda, e cila hapi hetimet për këtë çështje 3 vjet më parë. Bëhet me dije se procedimi është regjistruar në hetim për veprat përdorimi funksionimit publik për veprimtari politike ose zgjedhore dhe korrupsioni aktiv në zgjedhje. Por këto dy krime nuk hyn në kompetencën lëndore të prokurorisë së krimeve të rënda. Hetimet për zgjedhjet në Dibër filluan me kallëzimin e Partisë Demokratike në datën 6 shtator 2016, gjatë përgjimeve një javore të kryera nga prokuroria. U interceptuan biseda me zyrtarëve lokal të policisë dhe drejtorisë arsimore, por edhe deputetëve të Partisë Socialiste që organizonin njerëz për të votuar kandidatin e Partisë Socialiste Muharrem Rama, i cili rezultoi fitues përballë kandidatit demokrat Sherefeddin Shehu. Dosja 184 u rikthye në qendër të vëmendjes pasi gazeta gjermane Bild publikoi pjesë nga përgjimet ku me zyrtarëve të regjistruar ishte edhe kryeministri Edi Rama, që përgëzonte stafin e Partisë Socialiste në Dibër për rezultatin e arritur.